Shiko së ndëruar kuha për mësafirin në studio, si që edhe ju pralemrua me neve është Ali Dula, doktor shkenci komunikimi dhe mardhënjeve me publikon. Ali, përshëndetje mi sërde. Përshëndetje mirë se ju gjeta, falemderi shumë për ftesën. A, thash mirë prezentimin. Në regull është. Atër, po flasim të pak të në dy tema, po mundomi me prek nëse na mjaftën kuha. Roli medias në kohë lufte. Po i referomi më shumë, do thot tashmë Ukraina, po në përgjësi cilë është roli medias në kohë lufte? Atëherë, koha e sot me mund themi lirisht që është koha e sundimit të medias. Televizioni, radio, gazete dhe bota internetit, ose atë që e qojmë sot media online, kanë një rol jetë jashtë zakonshëm në rolin e ti në radhë të partë, më thonë informativ, por edhe një rol të rëndësishëm edhe social. Për shkak se ajo do të thonë në mënyrë të jashtëzakonshme penetron në një masë të madhe njerëzish dhe depërton në çaste. Mund të themi dhe mund të argumentojmë dhe mund të konkludojmë se ato që sot e quajmë zhvillimi i demokracisë në shoqëri të ndryshme ka inkurajuar gjithashtu edhe zhvillimin e atë që e quajmë sot shoqëri mediatike. Çfarë në fakt është shoqëri mediatike? Shoqëria mediatike, si pas shumë autorëve, është ajo shoqëri që është krijuar si pasoj e penetrimit dhe përhapjes e shumë lojshmërisë së medjeve në shoqërit e ndryshme. Prandaj, media edhe në kohët lufte, por në përgjësi, dhe më thonë, edhe në vetë shoqërit e ndryshme është ndërmjetësu si më i fort në formimin e opinionit publik, pastaj po ashtu është një ndërmjetësues jashtëzakonisht i fortë në ndërtimin e vlerëve dhe ruajtje vlerëve në një shoqëri dhe në artikulimin e qëndrimeve të ndryshme publike dhe politike. Media, siç njihet, domethënë është një segment i shoqërisë civile, por që ka një rol të jashtëzakonshëm domethënë në korrigjimin ose në korrektimin e pushteteve të ndryshme në shoqëri. Dhe kjo ka rëndësi të madhe sepse atë që sot ne e quajmë si pushteti 4 pas ekzekutivit gjyqësorit dhe legislativit, ajo ka një rol të jashtëzakonshëm edhe në kohë krizash të rrethanash, kur krijohen domethënë paniqe të ndryshme, situata të pakëndshme ose situata domethënë të rrezikshmërisë së lartë, siç janë pasiguria domethënë për jetë edhe këtu përfshihen pra edhe luftra. Por ajo që sot ka një rëndësi të jashtëzakonshme është se duhet të ruajtur domethënë etika e medias dhe raportimi gjatë kohës së luftrave. Ne sot për shembull përposh që media luan rol të jashtëzakonshëm në informimin objektiv të qytetarëve, media po ashtu ka një rol të jashtëzakonshëm edhe në ruajtjes së etikës gazetareske gjatë raportimit të luftës, sepse media nuk duhet të jetë zotruese e shijeve të ndryshme publike ose politike, por duhet të jetë domethënë servis ose shërbim i qytetarëve. Çfarë dua të them me këtë? Me këtë dua të them se media duhet të raportojë domethënë pa anshëm, në formë të verifikuar, në formë të vërtetuar domethënë dhe dua ta ruaj mbi të gjitha individit, për shkak që sot kemi një domethënë media ja është nënshtruar domethënë një tregu të jashtëzakonshëm domethënë të saj të konkurrencës dhe për shkak të kësaj konkurrence shihet e ndryshme të publikut në kohët e luftës domethënë fokusohen më shumë në senzacione, në spektakle të ndryshme etj. Dhe kjo pastaj del jashtë kodeksit ose etikës gazetareske. Pra media në kohë krizash synon gjithmonë domethënë publikun masiv, por publiku masiv ndërtohet nga në radh të parë nga individi. Dhe kjo ka rëndësi të jashtëzakonshme, duhet të ruhet individi, domethënë dhe etika e medias gjatë raportimit të luftrave. Apo ruhet etika e medias? Fatkeqësisht jo, domethënë me aq sa un kam mund të përcjell domethënë këto ngjarje, domethënë edhe luftrën e Ukrainës, etika e raportimit të medjeve gjatë kohës së luftës dhe të drejta themelore të individit, domethënë jashtëzakonisht janë shkelur, domethënë në raste të ndryshme ku un kam parë domethënë edhe në raportimin e medjeve, domethënë të rajonit, sidomos të rajonit dhe por edhe medjeve të ndryshme, sepse fundi-fundit të drejta themelore, domethënë të individit, i cili përbën është pjesë e masës, ato janë të domethënë të rregulluara dhe me norma dhe akteve të ndryshme normative, siç janë për shembull deklarata e përgjithshme për të drejtat e njeriut të vitit 46, pastaj kemi Konventën Evropiane për të drejtat themelore të njeriut të vitit 1950, po ashtu kemi edhe Paktin Ndërkombëtar për të drejtat themelore të individit dhe të drejtat e tij politike deri tek kodet ose etika të ndryshme gazetareske që janë të zhvilluara, domethënë ose që janë të normëzuara brenda shoqërive të ndryshme. Fundi fundit
individi ka të drejten e ti, dhe më thonë, të ruaj, dhe më thonë, privatsin, nderin dhe dignitetin e ti. Pra, media sot, atë që ashojmë në pjesën e sajt në raportimin nga zonat, dhe më thonë, ku kemi, dhe më thonë, luftra, si që është në këtë rast, dhe më thonë, një luftë e jashtëzakonshëm që zhvillohet mes Rusisë dhe Ukrainës, fatkeqësisht, dhe më thonë, shpesher po e humbë atë rolin e sajt, dhe më thonë, që e ka, dhe më thonë, primar dhe të trejnë që është informimi objektiv. Sa po ndihmon media luftës në Ukrainë, këtë rast shtetit Ukrainës? Për pos që kemi një luft, më thonë, të aty, më thonë, mes forcave, më thonë, ushtarake, media në aty bëhet edhe një luftë mediale. Më thonë, mes një propagande, më thonë, se aty kemi një komunikim të njashëm dhe jo racional, më thonë, mes një propagande të jashtëzakonshme të, më thonë, Federatës Ruse dhe medjeve, më thonë, të pamvarur të cilat raportojnë nga zonat e luftrës. Dhe në këtë rast mund të them që raportimi i medjeve, më thonë, nga pjesa ose nga pjesa e zonave ku zhvillohet kjo luftë, ka një rol të fuqishëm, sepse përpos që kemi një mbyllje, dhe më thonë, një totalitarizm, dhe më thonë, në aspektin mediatik të Federatës Ruse, media tjera të cilat paka shumë arrin të depërtojnë, dhe më thonë, nga ato zona, informojnë, dhe më thonë, mjaft objektivisht, edhe pse shpesher, po them, dhe më thonë, shkelin edhe etikën gazetareske në aspektin sensacional dhe në aspektin, dhe më thonë, ndonjëherë argëtues, sepse media nuk duhet të jetë si shtash dhe më herë, dhe më thonë, zotruese e shijeve të ndryshme të publikut, por duhet të arruaj, dhe më thonë, dignitetit e individit dhe duhet të fokusohet jo në individin, por në traumat dhe mizurit që sjell lufta. Po, mediat sociale kanë tjetër tretman, po mendoj tjetër informacion, tjetër lajmë, tjetër qasje, në krasim me mediat, si që është dhe tëtë radio apo televizioni. Mediat sociale, tani, e kanë atë pjesën, dhe më thonë, të tyre, dhe më thonë, të penetrimit të qytetarët, dhe më thonë, më të shpejt, nëse i krasoj mediat sociale, unë mediat sociale, po flasë konkretisht, dhe më thonë, për mediat sociale, dhe më thonë, të Kosovës, dhe më thonë, nuk është se kanë do një, dhe kanë do një raportim direkt nga vendi ngjarjes, nëse i krahasojmë me vendet ballkanike. Unë për shembull njoh media sociale të cilat kanë edhe raportues të tyre direkt nga vendi ngjarjes, siç është për shembull Veçeni Novosti i Kroacisë ose Indeksi i Kroacisë ose Oslobođenje e Bosnës së Hercegovinës ose Dnevni Avazi i Bosnës së Hercegovinës, por kuptohet kjo është varësisht edhe nga buxheti dhe nga interesi i shtetit, domethënë që ka që të raportojnë nga vendi gjare, sepse ndonjëherë, më thonë, distanca geografike është ajo e cila edhe i përcakton, më thonë, edhe bugjetës, ajo ka një kostu të madhe, por këto media, më thonë, të rajonit ose të Balkanit, më thonë, jashtëzakonisht, më thonë, paraqesin një pasqyrë reale nga vendi gjare ku zhvillohet kjo luftë. Por ka pasur disa kryedaktore, po heqës të medias në Kosovë, që kanë shku deri në kufi afër, pastaj e vërtet, unë i kam përcjell ato kanë qenë vetëm nga pjesa, domethënë nga zona kufitare mes Polonisë dhe Rusisë, por vetëm domethënë zona e qetë ku është dhe ato ka qenë vetëm domethënë një lloj pasqyrimi i gjendjes me refugjatët. Jo që të deportojnë, sigurisht unë nuk e përjashtoj mundësinë që Kosova dhe shqiptarët në përgjithësi kanë gazetar të jashtëzakonshëm që mund të punojnë nëpër mediat e huaja dhe kjo është dëshmuar edhe ndër vite të ndryshme si në luftën e Kroacisë, në luftën e Bosnës ose në lufta të ndryshme që janë zhvilluar përtej kontinentit të vjetër. Por që kemi një media të fuqishme e cila raporton, media kosovare, kam vjallë, që të raportojnë nga zona ku zhvillohet lufta, unë nuk kam vrejtur ose nuk kam parë deri më tani, pa marësisht nga ato që thate dhe judë, më thënë më ere, se nga zona kofitare, më dhe mes Polonisë dhe Federatës Ruse, kemi parë, sidomos në fillimit e luftës, kemi parë, në më thënë, një pasqyrim të gjendës nga mediat kosovare, cilë kanë depërtuar deri tek vendi ngjarjes. E feqë është kosto për me raportu nga vendi ngjarjes, a e po i bie ke kushtimisht disa për medjave tona, apo të gjitha janë të varfëna, nuk kanë kapacitete? Tashti gjendja e medjas, ose më thënë në tërsi, më thënë të spektrit medial në Kosovë, unë fatkeqësisht kam një, më thënë, jo vetëm percepcion, po më thënë kam një gjykim, më thënë jo jashtëzakonisht të mirë, për shkak që nëse shifet edhe mediat sociale, por edhe mediat e ndryshme, dhe më thonë, ose web faqet të ndryshme, por qoftë edhe mediat, dhe më thonë, elektronike, ato përpos që mund të jenë të varfër, por nuk janë edhe servis, dhe më thonë, reali qytetarëve. Për shkak që, kur në një raportim, dhe më thonë, të kove të fundin që kam parë, dhe më thonë, se sa Telekomi Kosovës ka
investuar në disa media në Kosovë. Duke qenë madje mediat fantomet, do të thonë inekzistente tërësisht, është parë, do të thonë një gjendje reale, do të thonë të një media e cila nuk është servisi qytetarëve, nuk ka objektivitet tërësisht, madje ka qenë përfituese, do të thonë në forma, do të thonë nga më të ndryshme, do të thonë jo legale të themi, do të thonë të kësaj. Prandaj nuk mund të them që buxheti, domethën i mund të qëndroj domethën deri diku domethën si faktor. Por buxheti tek disa media është jashtëzakonisht i fuqishëm, se nga i kanë burimet, nga i kanë gjenezë, domethën ato media më së miri i din. Por që ne e dim që televizioni publik është i vetmi media që financohet domethën nga taksat e qytetarëve, por që këto siç e thash domethën një gjendje e tillë domethën që kanë krijuar buxhet domethën nga Telekomi Kosovës mbi 58 domethën afër 60 media domethën se shtëpitë mediale të quhen përfshirë dhe ato inekzistente fantome me të vërtet lë shumë për të dyshuar dhe lë shumë domethën për të dyshuar domethën në rolin dhe funksionin e tyre që kanë pasur në shoqërinë tonë. Mediat në Kosovë apo raportojnë realen e luftës në Ukrainë. Tani sigurisht që mediat në Kosovë edhe nëse kanë burim informacioni nga media domethën që janë kredibile ndërkombëtare, sigurisht që e raportojnë reale. Nuk është sikur se media domethën që i nënshtrohen domethën lajmeve të Sputnikut, siç kemi në Serbi. Madje në Serbi ka media siç është për shembull media Danas, mund ta përmendet, por unë soni përsjell domethën të gjitha këto media domethën në rajon që e përdor, edhe media Danas, një prej mediave domethën që mund ta parjashtoj në Serbi, domethën ka një qasje reale në objektivitet të raportimit, por në Kosovë në përgjithësi domethën mediat e transmetojnë me të vërtetë realin për shkak që burimi informacioni është nga media kredibile. Unë mund të përmend domethën një media të jashtëzakonshme e cila me të vërtetë domethën është për mua domethën mund të jetë një model i raportimit, por edhe trajtimit të çështjeve nga zona e luftës deri te temat nga më të ndryshme sociale, ekonomike edhe ato politike siç është Al Jazeera Balkan, sigurisht që kjo është një media ndërkombëtare, por që mund të jetë domethën me të vërtetë një model i një medje, dhe më thonë, që pasiron, dhe më thonë, objektivitetin, të vërtetën, lajmin e verifikuar, dhe më thonë, lajmin e vërtet, dhe që i shërben, dhe më thonë, njerëzve ose qytetarve në sensin më të mirë të fjales. Media sociale është më shpejt në krasë me median tradicionale, mirë po prapë besu është media se duket, po qëndronë prapë të media tradicionale, dhe thëtë sepse po e shofëmi në rritë sociale shumë informacione, shumë zhvillime, po prapë po presmi që ta konfirmoj një media që e njohëm për besueshmëri. Tek besueshmëri. Apo e prish tregun nëse mund të themi kështu kushtimisht. Absolutisht, e prish tregun, por tek besueshmëria të them të drejtën tani shihet tek njerëzit mund të ndryshojnë domethënë nga preferenca, sepse deri diku fatkeqësisht mund të themi duke ditur domethënë se si janë zhvilluar mediat në Kosovë, njerëzit tani më edhe kanë krijuar bindjet e tyre domethënë se cila media domethënë i shërben një grupacioni politik ose ndonjë kauze domethënë të shoqërisë e tjerë e tjerë. Dhe kjo pastaj lë për të dëshuar te kredibiliteti i asaj media. Në qoftë se një media domethënë gjithkohon ka atakuar një subjekt ku i diun domethënë ekonomik, politik ose religjioz, domethënë atëherë dihet se ajo media domethënë gjithkohon domethënë ka pasur një mision të saj. Prandaj besueshmëria mund të ndryshojë varësisht nga ajo media e cila ka funksionuar në një lingë ose në një politikë redaktuese gjatë kohës ose gjatë një periudhe të gjatë kohore. Besueshmëria domethënë tek media në Kosovë është në një pikë pyetje jashtëzakonisht të madhe. Prandaj e thash në më herët, më thonë se si duhet të funksionojë një media me të vërtetë siç është Al Jazeera Balkan, që mos t'i bëjnë domethënë reklam, por meqense jemi domethënë një shtëpi mediale siç jeni ju, këtu domethënë unë e shprehem lirisht sepse kjo me të vërtetë i shërben ju siç thash domethënë qytetarit në informimin objektiv, në rehabilitimin e tij domethënë siç çike ku i diun shpirtëror, edhe në afirmimin e vlerave të vërteta shoqërore që mund t'i ketë domethënë një shoqëri. Pra shpesh diskutohet në shoqërinë tonë që media do të thotë është bërë viktime politikës apo ndikimeve të brendshme dhe jashtëm për shkak se është problem të ekzistojë një media me funde të cilat mund të merren nga marketingu. Sa qëndron e vërtetë kjo? Tani për këtë do të thonë besoj që edhe ju duhet të keni një përgjigje se ju po funksiononi si media tani, do të thonë se sa është e mundshme do të thonë që të qëndrojë. Është jashtëzakonisht e vështirë me të vërtetë do të thonë. Duhet të punoni do të thonë gjithkohon do të thonë që të gjeni do të thonë atë pjesën e klientelës e tjerë që të arrini deri te një cak. Por në këtë vërshim do të thonë në këtë treg do të thonë të themi do të thonë jo korrekt, në këtë treg jashtëzakonisht të vështirë medial Kosovës, un kam thonë dhe njoh disa media të cilat madje janë shuar fort domethënë sepse nuk kanë arritur që të mbijetojnë në një treg të tillë domethënë medial ose vetëm nga marketingu. Prandaj duhet gjetë domethënë burime dhe fonde nga më të ndryshme
kuptohet, domethënë ato që janë legale, domethënë jo fonde të cilat mund vot dyshin domethënë edhe gjithë sistemin e drejtësisë dhe mund pastaj të ketë domethënë dyshime, domethënë se ka po shkon domethënë ajo media, kujt i shërben ajo media, domethënë kjo është jashtëzakonisht e rëndësishme, por që me të vërtetë domethënë në funksionimin e medias sot është jashtëzakonisht vështirë që një media të mbjetojë vetëm nga marketingu. Që i bie, duhet të pranoj pak a shumë ndikimin politik apo të bizneseve, për ndryshe... Fatkeqësisht edhe ka ndodhë kjo. Ekzistenca është në rrezik. Po, fatkeqësisht edhe ka ndodhë kjo. Për ndryshe, dhe me thonë, është jashtëzakonisht, ose mos themi, është pa mundur që të mbjetoj. Apo pasurohet Kosova me media të ndryshme, me qenë se çdo vetë përthusje kemi televizionet të reja, ma dje edhe infrastruktura shive që është ngoxha lakmushme, e mirë. Po sigurisht që po pasurohet, dhe me thonë, një prej shtepive mediale të reje që uroj të keni edhe ju, dhe me thonë, vendin e merituar në skemin mediale të Kosovës, është edhe televizion ju, ose një televizion tjetër që së voni, dhe me thonë, është hapur në Kosovë, por që shifni edhe ato media, dhe me thonë, kanë një fush veprim tjetër, dhe me thonë, pastaj kriot edhe media, dhe me thonë, e cila e shërben pastaj dhe marketingu, të asë fush veprim, të ose të ati ta asë i biznesi për cilën mire, dhe më thonë, e dim që rastet të ndryshme ka janë kryuar media, dhe më thonë, nga kompanit të ndryshme të cilat kanë pasur fushve prime tjera, e tjera, pastaj ka ardhur edhe tek ajo kompanija ose nga i subjekti ekonomik, krimi edhe një media, dhe më thonë, e cila është jashtëzakonisht e fuqishme, për shkak që, dhe më thonë, bugjetin e ka, dhe më thonë, nuk varet, dhe më thonë, tërsisht nga ajo media. Ajo pastaj, dhe më thonë, fuqizohet, ndërkohë, sigurisht, por që, si shtash të mëhera, dhe më thonë, subjekti ekonomik që ka pasur një fushëvëtim krejtësisht tjetër, pastaj i shërben edhe marketingur, por marketingur, dhe më thonë, të tyre, dhe më thonë, vet nga i subjekti ekonomik, por që edhe pjesa tjetër, dhe më thonë, pastaj përfiton, dhe më thonë, edhe marketingu i firmas, ose biznes, ose kompanis nga vjen, dhe krijohet pastaj një media e re, e cila pastaj në ndërkohë mund të dhe të fuqizohet, deri tek një media, dhe më thonë, si që kemi rastin të ti, mos t'i përmenim të ashtime emra, këtu sërse. Apo rrezikohet media tradicionale nga media sociale, për shkak se po ndikon shumë në shikueshmëri. E tani, një rast konkret në këtë vështrim, dhe më thonë, në këtë pikë mund të themi që sot fatkesisht media tradicionale, si që ishte gazeta Kosova, dhe më thonë, nuk ka fara asë një gazetë. Fatkesisht, më thonë, mbeti vetëm radio dhe radio, dhe më thonë, fuqia radios, dhe më thonë, tani ma e dim, dhe më thonë, se sa ka fuqi radio, se sa ka dëgjueshmëri radio, në kuptohet radio ka mbetur një media, është prej media, dhe më thonë, më të hershme, në Kosovë, dhe më thonë, madje kemi nga pak, dhe më thonë, mas luftës së dytë botërore, radio ka fituar, dhe më thonë, me ato frekuencët që kanë pasur minatorët, dhe më thënë, në kohën e menaxhimit të anglezëve në Kosovë, kur kanë pasur në Mitrovicë, dhe kanë filluar valet e radios që në atë kohë, dhe më thënë, të kemi në Kosovë, por që me të vërtetë mediat sociale e kanë rezikuar të themi në kuptimin, dhe më thënë, në kuptimin jo negativ të fjales, e kanë rezikuar medien tradicionale dhe sot për shembull në Kosovë nuk kemi domethënë asnjë media, asnjë gazetë të përditshme siç është sikurse ka qenë për shembull një gazetë Rilindja, një prej gazeteve të para dhe më të fuqishme që ka krijuar opinion publik Kosovës. Por ky problem nuk është vetëm Kosovë, është problem global. Absolutisht. Jo, nuk është problemi Kosovë, madje Kosova mund të themi mund të jetë vendi i fundit që ka arritur se të ketë në platformat online domethënë të gjitha këto gazeta. Gazeta si gazetë ekzistojnë por vetëm në platforma online. Por unë them që fuqia e medias së shkruar, të kesh të paktën domethënë dy gazeta, domethënë kishte më qenë domethënë edhe për lexuesin, domethënë jo vetëm atraktivitet, por kishte më qenë edhe një pasurim kulturor, që të kemi një gazetë e cila do të botohet, domethënë ose do të printohet, mos si gazetat e printuara që kemi pasur dikur. Por në anën tjetër, pra edhe jo vetëm në Kosovë, por në përgjithësi kemi investime të mëdha në hapjen e mediave, do të thotë televizionit këtë rast. Kurse e shohim se dita ditës media sociale po ju afrohen medias së vjetër, por prapë kemi që televizionet të reja. Pse po bëhet kjo investim kur thuaj se gjithë prodhimi i një televizioni, po flasim në Kosovë, të paktën për dhënë në rajon, një pjesë e tyre shifet përmes rrjeteve sociale. Absolutisht. Po televizion, ndërkaq po ju afrohet. Për shkak se fuqia e televizionit, domethënë është ja ende, domethënë e mban primatin të medias, domethënë në jo vetëm në Kosovë, por çdo ku, domethënë fuqia e televizionit e depërtimit të tij, por edhe të, që thon grekët e vjetër, të pentios, domethënë të bindjes, domethënë është jashtëzakonisht e madhe. Dhe televizioni, domethënë si media ende do ta ketë atë fuqinë vet, pavarësisht se media sociale pastaj domethënë e transmetojnë ato në platforma online etj. Por prapse prap televizioni mban primatin e fuqisë së bindjes, por edhe të
të depërtimit të tyre, dhe më thonë, sigurisht e syri i ekranit të televizionit, dhe më thonë, ende e mban atë fuqinë e bindjes, por edhe fuqinë të depërtimit të qytetarët. Por në komunikim me disa qytetarë, ose me shoqëri dhe rrethin, shohim se ka njerëz se cilët thonë se nuk shikojnë TV, për pas do një loj futboli, sepse vetëm sporti ka mbetë ekskluzive se përket medias së vjetër, apo tradicionale, ndryshe gjitha programet po transmitohen ose po jenë pjesërisht edhe në median sociale. Prap se prap i bie kjo që i kthejnë televizionit. Dashtë e pa dashtë. Dashtë e pa dashtë, dhe bëton i bie që i kthejnë televizionit. Pra, në media... Pra, po në bjeton televizioni... Sigurisht, pra ndaj e thashtë, dhe bëton ende e manë primatin. Në qofë se një rritë, dhe bëton nuk e shikon televizionin. Dhe kur vjen koha për të shikuar në një ndeshje interesante, sigurisht që media sociale nuk mund ta me një kamerë të thjeshtë ta transmeton një ndeshje televizive, domethënë prapse prapa ajo ndeshje transmetohet nga ndonjë televizion ose nga disa televizione dhe pastaj i kthehen i transmetojnë në media sociale. Dhe kjo është e mirë për televizionin që përqendron sprovave. Po nuk është e rastishme asgjë që keni krijuar televizion, pra kjo është një shenjë domethënë se cilën edhe ju vetë domethënë ju keni qasë një punë të tillë. Po mbesme e pak në këtë tim, me që po më interesan, vazhdimisht themi se si të mbosë në Kosovë, pra besu shmiria është përshkak se dhe dukun e zbet, sepse filan media, apo ky gazetar, apo ky redaktor është indikun politikisht, apo nga biznesi, dhe mirë po ata gazetar dalin nga Universiteti i Prishtinës, apo dhe privat, ku profesorët dhe thët e mësojnë etikën e gazetarisë, dhe flasin një gjithë që, si që thot edhe regull i gazetarisë së shkruar apo edhe vizive, në anën tjetër, i njëti profesor që është në një universitet, politikën e ti redaktusën televizion e ka të zhanë e zhgëllë. Si është e mundër, dhe studentet e ti dalën dhe prodhojnë fake news ose prodhojnë një gazetari që është për ta dhe keqë. Kusë problemi? Fatkesish, problemi është, si që thashë edhe më herët, dhe më thonë tek pjesa e bugjetit. Teoria dhe praktika pastaj dalojnë. Ndryshe për fletë, ndryshe për praktika. Absolutisht, pra ndaj e thash teoria dhe praktika këtu pastaj dalojnë. Fatkesisht dhe mjerisht, në qovë se një pedagog i cili është i përkushtuar dhe është intelektuali angazhur, madje është profesionisti një fushë caktuar. Studentët mësojnë, domethënë që etika, kodekset gazetareske të respektohen dhe media duhet të funksionojnë, domethënë mbi bazë të asaj etike ose të atyre kodekseve, dhe në anën tjetër pastaj punon një media tjetër dhe është e kundër të asaj se qëfar i të studentve, këtu pastaj kemi një nonsens të malë, dhe më thonë, të asaj se për qëfar shërben, dhe më thonë. Dhe fatkesisht kjo pëndollë përshkak të bugjeteve të ndryshme ose përshkak të përfitimeve, dhe më thonë, personale, dhe më thonë, etjere, dhe i shërben sigurisht, dhe më thonë, një kauzit të caktuar mund tjetë ajo politike, mund tjetë edhe ekonomike, etjere, por që kështu ndodhë dhe po vazhdojnë të ndodhë dhe uroj që të mos ndodhë, më thonë, një kod gjatë në armë, sepse nëse djetë background e një pedagogo, ku e di unë, më thonë, stash nuk është se kam do një emër, por në që se vepronë në këtë formë dhe shkel të gjitha, më thonë, normat të cilat me të vërtet duhet të respektohen në gazetari, sepse gazetaria si fush, si mision është ka një mision jashtëzakonisht të shenjtë të qytetarët. Ajo përpos rolit informimit, përpos rolit të arktimit, ka rolit të jashtëzakonisht të edukimit. Dhe janë këto tri misionit, dhe thënë, ose komponenta, ose objektive më të shenjtë që ka gazetaria. Dhe në qofë se nuk e ka dhe rolin edukimit, atërë këtu bje, dhe tërsisht a edukimit të cilin ai profesori ose pedagogo mund të transmitoj këtë studentët. Prandaj studentët do t'jenë dëshmitar më të mirë të asaj se qëfar a i me të vërtet prodhon. Por që në shumë pak media kemi program të pasur edukimi për shoqërin tonë kosovare. E këtu është e vërtet. Këtë mëndë keni prekur një qështë jashtë zakoni shumë të rëndësishme, me peshë dhe me rëndësi të madhe. Edukimi medial, unë mendoj se duhet të egzistoj edhe brenda sistemit arsimarë të Kosovës. Për shkak që ju thashën e fësi që thashën dhe në fillim, me qenë se, dhe më thonë, kohën e sot me të cilën jetoj, mund të ime është një kohë e sundimit të medias, edukimi medial është një, mund të themi, të futët edhe si lënë në sistemin arsimor të Kosovës, për pos edukimit, më thonë, fetar që po ashtu është i nevojshëm, unë mendoj që, dhe më thonë, të ashti, jo është për shkak që unë jam vetja asaj fushë, dhe më thonë, si profesionist ose si eksperti i komunikimit dhe marrëdhënieve publikun, edukimi medial ka nevojë për shkak të shoqëria jonë, qytetarët tonë, edhe njerëzit
janë të vërshuar, do të thonë janë të themi kushtimisht të kërcënuar nga lajmet nga më të ndryshme, nga shumë lëshmëria e lajmeve. Dhe është shumë domethënë se është shumë e peshë dhe me rëndësi se ai ta di ta deshifrojë domethënë lajmin, se çfarë në të vërtetë domethënë përmban ai lajm. Kjo është jashtëzakonisht dhe kjo mund të mësohet vetëm me edukimin medial. Pra edukimi medial, unë mendoj që gradualisht do të vijë koha, madje edhe shumë shpejt, që të jetë edhe një prej lëndëve, qoftë edhe opsionale apo zgjedhore. A praktikohet në ndonjë vend në Evropë? Sigurisht që praktikohet në Evropë, po. Në rajon nuk kam informacione, por në Evropë po, sepse atje kanë domethënë një komunikim domethënë jashtëzakonisht racional mes medias dhe shoqërisë. Dhe edukimi medial është shumë rëndësishëm. Absolutisht, me një rëndësi jashtëzakonisht e madhe. Ju them, domethënë me plot gojë dhe me plot bindje që edukimi medial është jashtëzakonisht e rëndësishëm. Un kam pas dëgjuar dhe kam pas lexuar domethënë disa edhe prej shkrimeve domethënë edhe nga pedagogë të ndryshëm të universitetit tonë, domethënë publik, se madje ka pasur edhe nëse zgaboj disa emisione brenda televizionit publik, dhe më thonë se si do duhet të duket, dhe më thonë një lëndë e edukimit medial në sistemin arsimor të Kosovës. Por jemi dëshmitar të asaj që shofim emisione pojnë za degeneruse, kanë shumë klikime dhe në rrjetet sociale, për edhe në median përgjësi. Kur kemi një emision që fletë për libër ose diçka, shofim se është dhe thëtë shumë pak i shikushëm. Pra si shoqëri nuk kemi të edukum të shikojmë emisione që na ndihmojnë në të ardhmen tonë të ndritur. Fatkeqësisht, po, e vërtet është, dhe kjo pastaj tregon edhe nivelin, domethënë edhe të shoqërisë tonë, domethënë se ku gjendemi, domethënë se çka kemi prodhuar deri tani dhe se çka transmeton media. Prandaj thash edhe në fillim, domethënë roli i medias nuk është vetëm domethënë informimi, roli i medias është edhe edukimi. Dhe edukimi bëhet përmes vlerave të shëndosha në një shoqëri, jo përmes senzacioneve, jo përmes medieve të cilat janë domethënë zotruese të shijeve të ndryshme publiku, të spektakleve të ndryshme etj. Unë po e marr vetëm një shembull, për shembull tek portalet tona, do të thonë tek portalomania ta quaj kështu. Mbaj mend një kohë jo shumë të gjatë, do të thonë filloi të fut deri tek nofulla e lexuesve, sidomos media online, do të thonë faktor ose protagonist ose personazhe të ndryshme të atyre spektakleve siç ishte, do të thonë Big Brother etj. Dhe duke mos pasur farë, dhe më thonë, një personaj i cili duhet jetë model, dhe duhet jetë model për shoqërinë, sepse ato nuk ishin, pse nuk janë modele, sepse ata nuk përfaqësojnë farë, dhe më thonë, nivelin as të edukimit, dhe më thonë, as nivelit të njerëzve të arsimuar. Ata thjesht kanë hyrë aty për të bërë spektakël, dhe në momentin që është ai vetëdijshëm se duhet bëjë një spektakël që të arrijë deri te shikueshmëria dhe për pikët që duhet fitojë aty, sigurisht ajo media pastaj domethënë bjen në një domethënë nivel të krejtësisht domethënë edhe neveritës, por është edhe një paradigmë jashtëzakonisht e madhe e një mjerimi dhe pikërimi të medias kosovare. Pra, me këtë dua të them, domethënë të ndërlidhe me temën që e përmendet edhe ju me plot të drejtë, se media duhet të jetë, domethënë, ndërtuese e vlerave të shëndosha të shoqërisë, por edhe ruajse, dhe jo të jetë e kundërta. Dhe kur është e kundërta, sigurisht që pastaj media, ajo media, domethënë, ka një kauzë krejtësisht tjetër që ishte, domethënë, në kontrast ose në kundërshtim me vlerat e asaj shoqërie ku vepron dhe jeton. Po dalim tek një, nëse mund të themi një temë tjetër. Po flasmi për komunikimin, çfarë është komunikimi publik, komunikimi masiv, janë disa gjëra të cilat ne e njohim si shabllon, mirë po duhet të sharuar. Fillimisht komunikimi publik çfarë është? Po, fjala komunikim, do thonë është një rjet nga termi ose inovacioni latin, do thonë komunikare, që do thotë, do thonë kur të mirren vesh dy persona, do thonë transmetuesi mesazhe dhe marrësi mesazhe. Pra, kur mirren vesh dy persona mes veti. Komunikimi publik, domethënë, është një çelësi mirësive, është çelësi domethënie, domethënë, pa komunikim publik, domethënë, ne nuk do të ishim, domethënë, si njerëz këtu ku jemi. Por ka lloje formatave të ndryshme të komunikimit, domethënë, kemi komunikim direkt, indirekt, komunikim verbal, domethënë, jo verbal, komunikim me shkrim, etj. Por komunikimi publik, domethënë, nëse flasim për komunikimin publik në Kosovë, fatkeqësisht, si studiosi i komunikimit në prizmë informacionit, klima publike që është produkuar dhe që është ndërtuar me vitet e tëra, dhe më thonë, nga industria informative në Kosovë që kemi një komunikim të kontaminuar publik, veçmas nëse flasim si që përmenda tek portale, dhe më thonë, me militantizma të ndryshme politike, me sharje, me fyrje, me anime të ndryshme politike, me sulme të ndryshme, etjere, pra është një komunikim publik tërsisht i kontaminuar, fatkeqësisht, po flas tek media sociale, dhe. Ndërka që, si që thashtë edhe në fillim, dhe më thonë, komunikimi publik ose masiv,
është ai komunikimi i cili, do të thonë, sjell mirësi të ndryshme dhe që një pjesë e komunikimit sot, për shembull, nëse se flasim për komunikimin publik dhe masiv, një rëndësi të madhe ka të bëjë edhe komunikimi, do të thonë, jo verbal. Pse? Sepse ne komunikimin me komunikimin verbal, do të thonë, vetëm shprehemi në atë se çfarë në të vërtetë, do të thonë, e shprehim atë çka e kemi në kokë. Por komunikimi jo verbal është jashtëzakonisht i rëndësishëm se njerëzit shpeshherë komunikojnë me gjuhën e trupit, me mimikat e ndryshme. Ajo është jashtëzakonisht e rëndësishme dhe deshifrimi i asaj, domethënë, është ka një rol të jashtëzakonshëm në komunikimin masiv. Madje ka komunikologë të ndryshëm të cilat vlerësojnë se vetëm 7% është komunikimi verbal i njerëzit më të rëndësishëm dhe 93% është komunikimi jo verbal. Pra duhet ta njohim domethënë edhe pjesën e komunikimit jo verbal. Por në Kosovë, si që thashe dhe përton, fatkesisht e pjesa e komunikimit publik dhe politik, dhe më thonë, kemi një klim djarë zakonisht, dhe më thonë, jotë favorshme të komunikimit publik. A jemi në shushëri komunikuse? Them që po, dhe më thonë, shqiptarët në aspektin e të karakterit si individ, për shembull, jemi një shushëri komunikuse dhe kjo është treguar me vitet e ndryshme, dhe më thonë, edhe pjesa, domethënë gjatë historisë, domethënë se si kemi pritur, domethënë edhe si çfarë mikrisa e, domethënë sigurisht që jemi shoqëri komunikuese, nuk kemi një shoqëri e mbyllur që nuk komunikojmë, që nuk dëshirojmë domethënë të hapemi ndaj njerëzve, të hapemi ndaj vendeve të ndryshme, gjithmonë këtë e kemi dëshmuar edhe gjatë historisë. Mirë po, apo e ftohen këtë komunikim rrjetet sociale, me qenë se takime nuk ka më shumë verbalisht të thotë. E kjo, kjo me të vërtetë, domethënë është... Po e ndal gojen që është shumë rëndësishme në komunikim. Jo, edhe kur domethënë edhe rrjetet sociale, domethënë ne kjo në komunikime tradicionale, nëse domethënë krahasojmë me komunikime tradicionale, të cilat domethënë janë shfaqur domethënë për tryeza, domethënë të ndryshme ose komunikime të drejtë për drejtë, është diçka tjetër. Por prapse prapë edhe rrjetet sociale domethënë nuk është se nuk komunikojnë. Ju thashë edhe në fillim domethënë gjitha ato komente domethënë që çeshojnë, domethënë edhe është pjesë e komunikimit, domethënë pavarësisht se çfarë komunikimi është ai. Por që prap jemi shoqëri komunikuese sepse edhe aty shprehemi. E përmendet tek komentet, nëse i referohemi komenteve në portale, gjuha është jashtëzakonisht jashtë çdo rregulli të mundshëm përgjithësi tek sidomos tek politika, shohim të thotë ka fyerje, ka sharje, ka dhe satir, do thotë nuk kemi shumë serioz në komente, nëse e ke pa edhe vetë besoj. Unë jam i prirur të besoj më shumë pak sa e kundër të nga teoria e Ferdinandes së Suri, dhe më thonë një strukturalist, dhe më thonë një linguist i shquar, i cili thotë se gjua është vetëm formë, dhe më thonë nuk është vetëm një formë, nuk është ajo pjesa e materjes të cilët ne i shfaqim mendime, se mendimet e vërteta vinë pikrisht nga mendja, dhe më thonë jo nga gjua që shprehemi. Po është e vërtetë, domethënë nga ajo pjesa domethënë që shohim në mediat sociale, sidomos domethënë nga ajo gjuha, domethënë nga ajo fyri, nga komentet ndryshme, sikurse ndonjëherë mund të themi kemi domethënë një frustrim të njerëzve të ndryshëm, të cilët domethënë është akumuluar një energji negative etj. Por kjo domethënë i ka kontribuar, mos harrojmë domethënë fatkeqësisht edhe media në Kosovë i ka kontribuar në edukimin të tillë. Pse, sepse ju thash në qofë se vepron në bazë të etikës dhe kodekse gazetareske, sigurisht që dikush mund të thosë se më thonë, a këty preket edhe liria shprejes, më thonë, se nuk bënd të ndajmë liria shprejes, më thonë, por liria shprejes, më thonë, duhet të kuptohet sakt. Pse, si duhet të kuptohet sakt? Liria shprejes duhet ketë përgjithsi. Ne nuk mund të abuzojmë e lirin e shprejes, më thonë, liria duhet, e shprejes duhet, më thonë, të përdoret përgjithshëm. Ajo shkon, dhe bëthon, barazgjeshëm me përgjithsi. Mund të themi dy lojët e lirive të shprejese, liria negative dhe liria pozitive. Dhe bëthon, këto dhe janë teori dhe cilë, dhe bëthon, i shpregoni fare mirë, dhe bëthon, edhe një prej, dhe bëthon, autorve, dhe bëthon, Farid Zekeria, ose si që është Francis Fukuyama, ose si që është edhe Mili, dhe bëthon, John Stuart Mili, dhe bëthon, një filozof i shquar, i më hershem. Këto, liria negative dhe liria pozitive, është atëherë kur tek liria pozitive, domethënë atëherë kur atë çfarë mendojnë, domethënë edhe e shprehim, por atë që e shprehim nuk dua ta synoj lirinë e tjetrit, pra. Nuk duhet kurse si ta synojmë lirinë e tjetrit sepse aty pastaj përfundon liria. Ndërkësh liria negative është ajo çfarë ne mund të mendojmë, por që nuk guxojmë ose të themi domethënë kushtimisht nuk guxojmë edhe ta shprehim për shkak se pastaj krijon kaos, kemi abuzuar, kemi përdorur lirinë e shprehjes pa përgjeshëm dhe synojmë të drejtën ose dikujt tjetër, nëse janë fyrjet etj. Prandaj po them që po thon kontribut
çfarëdo që është i madh apo i vogël, domethënë në këtë pjesë të komentimeve, në këtë pjesë të këtij komunikimi publik të kontaminuar që shohim në rrjetet sociale, i ka shërbyer edhe vetë media. Jo të gjithë, nuk dua të generalizoj sigurisht, por një pjesë jashtëzakonisht e madhe dhe një pjesë jashtëzakonisht e fuqishme e medias. Sepse ka media të pakta në Kosovë që mundesh më hynë në portalin e tyre me lexu lajme që më të vërtet do të thotë janë me bërime të sakta dhe nuk ka bullizëm së më të një qëtë, po janë shumë të pakta. Po, po, unë tash nuk dua t'i generalizoj, dhe më thonë, ka media, dhe më thonë, unë tash nuk dua t'i përmendit gjithmonë, dhe më thonë, asa ta të cilat me të vërtet e kontaminojnë një komunikim të tirë, po dhe asa ta të cilat shfaqen, dhe më thonë, seriozitet në punën e tyre. Por që ka, dhe më thonë, nuk është se nuk ka fare. Por si që ndronë politika me komunikim. E tani te komunikimi politik është një temë me të vërtetë, domethënë në vete, e cila mund të themi kështu, domethënë komunikimi politik. Situata jashtëzakonisht jo të mira edhe në kuvend dhe në për debate. E vërtet. Komunikimi politik në Kosovë është jashtëzakonisht domethënë jo i drejtë, jo racional, mund të themi. Madje shpesh herë domethënë edhe grotesk, për shkak që komunikimi politik në Kosovë, sidomos nëse kur realizohet veçmas në kampanjë elektorale, në fushatat zgjedhore është një komunikim politik ku politikani qytetarin e percepton vetëm si domethënë një votë e mundshme. Pra, njeriu qytetarin domethënë e percepton vetëm si votë e mundshme dhe këtu nuk kemi një komunikim të drejtë. Pse nuk kemi një komunikim të drejtë? Sepse aty nuk lidhet një marrëveshje elektorale mes politikanit dhe qytetarit. Dhe kjo pastaj marrëveshje duhet ta jep edhe feedbackun ose përgjigjen, domethënë mbas atyre zgjedhjeve. Prandaj thë nuk ka një urë lidhse sikur siç është në Perëndim, pra në Perëndim ka një kulturë ose ka një komunikim tjetër politik, sepse qytetarët kemi pasur X raste për shembull kur nëse nuk është realizuar ajo marrëveshje elektorale me publikun, me audiencën, me qytetarin, sigurisht ka pasur raste të dorëheqjes. Tek ne jo, tek ne pastaj qytetari vetëm mbetet në nivelin e një spektatori. Kryen zgjedhjet, nuk ka feedback, domethënë nuk ka asnjë marrëveshje domethënë elektorale të realizuar domethënë gjatë kampanjës ose gjatë fushatave zgjedhore të cilën e bën dhe qytetari mbetet vetëm në nivelin e të spektaklit. Por pse ndodh kjo? Domethënë është një pyetje që duhet bërë, pse ndodh kjo? Kjo ndodh edhe për shkak të nivelit të ulët të gjykimit real të politikës nga vetë qytetarët dhe njohurive të përgjithshme që ka qytetari. Walter Lippmann, një prej komunikologëve të shquar, domethënë të amerikan, në librin e tij, domethënë opinioni publik, thotë që njohuritë e përgjithshme për politikën e qytetarit mesatar është atëherë është njësoj, ba bën krahasimin kur një qytetar shkon në teatr për një shfaqje dhe del në pjesën e tretë para se të mbyllet pedha. Domethënë që tregon domethënë nivelin e mos interesimit të tij. Pra, kemi domethënë tërësisht një të themi tërësisht, po në kushtimisht po e them, një popull domethënë të pa arsimuar politikisht. Dhe këtu dalin pastaj te teoria e Bertolt Brechtit, i cili domethënë ignorantët politik i quajnë domethënë njerëz më të rrezikshëm. Pse? Sepse ata nuk mendojnë, nuk logjikojnë, domethënë nuk analizojnë, domethënë dhe janë më të rrezikshëm dhe i quajnë imbecil politik. Për shkak që politika është ajo e cila i përcakton çmimet edhe të grurët edhe të gjellës e deri tek çantat shkollore dhe ne bëhemi gjithmonë domethënë të painteresuar për të dhe jemi domethënë një popull domethënë politikisht domethënë jo i arsimuar. Fatkeqësisht gjithë ne jemi te komunikimi politik, media sot për shembull çfarë shohin në media sot domethënë edhe niveli aty domethënë pasqirohet edhe niveli medias, por edhe niveli i komunikimit politik, domethënë të cilët e shfaqin aktor, protagonist, personazhe të ndryshme të cilët i shohim, kemi TV debate të ndryshme, të emisioneve të ndryshme, që njerëzit domethënë i maltretojnë, domethënë mund të them lirisht me plot gojë dhe me plot binje qytetarët, me temat nga më të ndryshme, domethënë nga temat më modeste, më të thjeshta deri tek ngrohja globale, mund të them kështu. Dhe pa formimin minimal të temave debatuese që kanë aty. Pra çfarë ne jemi? Çfarë jemi ne, do të thon realisht? Ne jemi të gjithdijshëm universal dhe të padijshëm konkret. Pse? Sepse gjithmonë mbajmë një lloj supremacie të dijes, në fakt kur i ofrohet puna konkrete është thellësisht ignorant. Pra, pas një dije dhe pas një përvoj pune, dhe bëton, duhet të shtirime si super profesionalist, duhet të shtirime si bajraktar dhe duhet jemi të parë. Por fajon është tek media që përja papsirë? Absolutisht, pra, këtu duhet dalë, dhe bëton. Dhe kjo nuk është as ambisje, sepse ambisje, dhe bëton, pa bagajsh, dhe bëton, ambisje pa mbules, dhe bëton, është katastrofë, sepse vizioni është idearishme, ndërsa fantazia, utopia dhe
Gjykime boshe, domethënë vetëm krijojnë domethënë plasaritje mosmarrveshje deri te dhuna edhe fizike. Pra fatkeqësisht domethënë ne komunikimin politik duhet të mbështesin domethënë vetëm jo vetëm si një lloj retorik boshe. Pra jo vetëm si një proces të përmbushjes së komunikimit domethënë njerëzor. Por duhet të jetë edhe si një ide e arsyeshmërisë për çfarë flasim ne. E grekët, sado që retorika domethënë mund të jetë domethënë si fush jashtëzakonisht e lëvruar domethënë që nga koha e Greqisë antike, e kanë pasur domethënë edhe një fush tjetër, domethënë edhe një nocion tjetër që quaj pentio, siç e përmend edhe më herët, që është e barazeshëm dhe më e hershme se sa domethënë retorika. Pra, njeriu që ti flasësh duhet të bindesh për atë se për çfarë flet. Edhe te komunikimi politik, domethënë kemi një stat të tillë, domethënë të nivelit, të një stat të tillë, domethënë të njohurive, dhe ky nivel, domethënë ka shkaktuar pastaj, domethënë me të vërtetë një disbalans, domethënë mes politikanit edhe mes qytetarit. Po si është e mundur që pothuajse në këto 20 vite të fundit të njëjtit figura në politik kanë premtuar dhe prapë elektorati ka besuar? Është gjë një prapë, si është e mundur kush çel se çaj po e bind prapë me votu? Dhe me shpresu që do të realizoj atë premtim që ka dhënë pothuajse një dekadë ose dy. Ne jemi domethënë dëshmitar të asaj se çfarë po ndodh me të vërtetë, domethënë mes qytetarëve dhe politikanit, siç e thash, domethënë ato garat elektorale, por edhe marrëveshjet elektorale, domethënë që bëhen. Unë konsideroj se kemi dy lloje domethënë të besimit. Dhe kur them besimi, e kam fjalën te vota, domethënë se vota është besim. E para është mentaliteti klientel. Mentaliteti klienteli është ai, në qoftë se për shembull një antar të xhirit familjar, domethënë ton, është pozicionuar domethënë në një post, domethënë të ndërmarrjeve publike, pastaj ai është domethënë të themi argati i asaj i gjithë familjes dhe akraballëku domethënë, pra kemi një vot akraballëkësh domethënë të themi kështu domethënë që realizohet. Vetëm për shkak të një punësimi. Dhe ky mentaliteti klienteles fatkeqësisht ka arritur deri te pika, domethënë, më dëshpëruese te qytetarët tonë, pastaj edhe të marrin, domethënë, rrugën dhe e Evropës. Dhe kategoria e dytë është ajo pjesa e votimit regional. Për shembull, kur kemi, domethënë, sigurisht vota të ndryshme, sidomos te zgjedhjet lokale, domethënë ne nuk fokusohemi te programet, nuk fokusohemi tek përgatitja e kandidatëve të ndryshëm të cilët afrohen në marketingun politik, por fokusohemi tek pjesa regjionale. Ky është nga zona nga u vijun, domethënë kjo edhe kjo është jashtëzakonisht determinuese në artikulimin e bindjes së qytetarit. Dhe fatkeqësisht mund ta themi se të tretën tek vedia e ul, domethënë e qytetare. Ngritja e kushtjencës qytetare, domethënë për politikën, por edhe për median me këtë rast, domethënë meqense po flasim gjithnjë edhe për median, domethënë është ajo domethënë determinuese e cila mund të bëjë edhe ndryshime por edhe zhvillime brenda shoqërisë. Në zgjedhjet e fundit dhe para kësaj, pra në ato lokale, kemi pa, sidomos në Prishtinë, që ka qëndruar mbrapa fushatës disa njerëz njohës të komunikimit apo fushatës nga jashtë, jo kosovar. Po e bie ke që në Kosovë nuk ka njerëz aqë të aftë, sa që disa prej liderve të partive të marë njerëz të ndihmojnë fushat nga jashtë? E vërtet, dhe më thonë, kemi përvojët të tila, dhe më thonë, ne njofin, dhe më thonë, edhe nga vendet e jashtë në të cilat ju kanë kryu, dhe më thonë, fushat dhe kanë kryu PR-in e tyre, dhe më thonë, gjatë fushave të ndryshme, madje janë dhënë me qindra mira euro për personat e tilë. Kushtë kemi njerëz të aftë Kosovë? Por nuk është se fusha e PR-it, në qoftë se flasim te kjo pjesë tani, nuk është se jashtëzakonisht është e liruar në Kosovë. Madje mund të themi, domethënë, meqense Kosova dikur ka qenë pjesë e ish Jugosllavisë, PR-i në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, domethënë, ka lindur si fush, domethënë, e veçantë tek në vitet 1920 nga Edward Bernays. Por që tek pjesa e Evropës, domethënë, ka ardhur tek, po flas tek Jugosllavia, meqense Kosova, domethënë, tek vitet 70-ta kur filluan me ato guida turistike në pjesën e Kroacisë etj etj, ka filluar të përdoret, domethënë, si nocion, domethënë, dhe të përdoret edhe si fushë veçantë. Madje sot e kësaj dite unë nuk e di në Ballkan, në qoftë se ka një, domethënë, universitet i cili ka vetëm fakultetin e PR, domethënë, ka lënë të PR-it brenda fakultetit të jo, fakultet. Zhurnalistikës, domethënë, ose medias, po jo të departamentit, domethënë.
Fatkeqësisht kam pasur të jem, domethënë, të jem pikrisht unë një prej studentëve në Universitetin Marmara, ku kanë qenë pjesë e departamentit, jo vetëm të një lëndë, e departamentit për marrëdhënie publiku, domethënë, dhe aty edhe jam profilizuar në këtë fushë. Pra tek në vitet 70 dhe viteve 90 pastaj kanë krijuar, domethënë, vetëm si lëndë të veçantë. Ka mungesë, domethënë, të profesionistëve të PR-it. Ne në Kosovë unë njohë, dhe më thënë, njerës të cilat janë marur me media, dhe më thënë, PR-i është një fush më e livruar, është më fush më e gjerë, nuk është vetëm vetëm komunikim. Në PR pastaj kemi, dhe më thënë, menaxhimin e reputacionit, kemi menaxhimin e krizave në komunikim, pastaj kemi menaxhimin e përshtytjeve. Pra është një skem e strategjisë së komunikimit, e cila duhet të vëjë në harmoni, dhe më thënë, organizatën, në këtë rast mund të jetë organizatë politike ose ekonomike, bashkë me audiencën ose me publikun. Pastaj PR-i, dhe më thënë, ndjek trende të ndryshme, pas po ashtu përmbush ose i plëson, ose mban edhe pasojat të ndryshme, pastaj realizon po ashtu edhe plane dhe programe të ndryshme që kanë të bëjnë, më thënë, në shërbim të publikut e tjere tjere. Është një, nuk është dhe një zyrë që për shembull kemi në partitë politike, dhe në qofë se pysim se kush e mban PR-in, më thënë, është menaxheri një zyre, dhe më thënë, për mandajnë publikun, por menaxherë të vërtet të PR-et janë ata cilët me të vërtet janë profilizuar dhe profesionalistë të vërtet të PR-et. Dhe kjo unë nuk di në region, pra në qofë se kam do një fakultet ekskluzivisht për PR-in. Ka lëndë për PR-in, dhe cilët janë për brenda sistemi, dhe më thënë, ose për brenda fakultetet ndryshme të medias dhe komunikimit. Shpesh në opinion publik është ka pas reagime sa përket qëndrimit, prezantimit të foljit të disa liderve institucional në vend. A i bie që ata nuk kanë mrapa njohës të PR-it, komunikimit, se si duhet qëndrojnë, se si duhet flasin? Kjo vetëm për politikanë, dhe thonë, kam pasur raste, dhe thonë, edhe kam vrejtje për shembull edhe për njerëz të cilët, dhe thonë, bajnë institucionet ndryshme edhe fetare, për shembull. Do të pys pasaj të PR-it tek politikanën tashmë ekziston njerëz të cilët paguhen për këtë, do të thonë e bëjnë mirë ose e bëjnë keq, do të thonë pastaj janë ato rezultatet të cilat vijnë në fund, sidomos kur dalin, do të thonë ta themi kushtimisht në gjën popullore tek pazari i qytetarëve, pra për të marrë bindjen ose votën e tyre, por që paguhen, do të thonë nga vende të ndryshme, do të thonë ne kemi pasur raste, do të thonë të politikanëve të kalibrit më të lartë në Kosovë, do të thonë se si janë paguar nga vende të ndryshme, sidomos e njëo, do të thonë një prej i cili ka bërë PR nga Izraeli, ish kriministi, dhe më thënë, më hershëm, dhe sigurisht që ka pasur suksese, nuk ka, dhe më thënë, është një thënje... Kjo në është për hashëm thashën, apo? Absolutisht, po. është një thënje e Bill Gatesi se kur e pyesin, dhe më thënë, se cili është dolari i fundit që kishe përshpenzuar në një fushë të caktuar, a i thoi, dolarin e fundit të shpenzoj për PR-in. Thënë, kjo ka relevans të jashtë zakonshme, se krijohet, dhe më thënë, një imazh i tërsishëm, dhe më thënë, i një organizate ose një individit, ose një kandidatit të caktuar, që mund të garoj, dhe më thënë, në një, një pozicion të saktuar. Kthejmë pra në Kosovë, vetëm po dalim pak në Shqipëri, diskutohet shpesh veshja apo pamja e Diramës. Është çështje PR, është çështje dikush që qëndron mbrapa, po e bën atë për shkak të politikës së tij që më ramë shumë në sy medias. Tash ti Rama nga formati i tij, do të thonë akademik, mund është një artist, do të thonë. Është një artist, do të thonë, nuk është një botës së shkencave, do të thonë. Unë mendoj për pas PR-it... Po, si kemi të shkencës, apo si kemi pas të shkencës u thetë si tanë? Po jo, nuk është se kemi pas të shkencës dorën zemë, dhe thonë, ne, dhe thonë, i shkencës ka qenë, dhe thonë, njëri që ka dalë nga shkencën e fullë në politikë, dhe thonë, ka qenë i doktor Ibrahim Rëgova, nërka shtë të tjera, dhe thonë, janë të cilët ka qenë, dhe thonë, kujdeshëm, absolutisht. Për tek Edi Rama, unë më shumë mund të them, dhe thonë, që është çështje shijesh, e ti personale, më thonë, ai ka një bot kuptim, më thonë, mund të themi, më thonë, si karakter artisti, etj, etj, por që pastaj, kjo qështje shije, sigurisht që ndikon edhe tek krimi PR-it e ti. Dhe kjo pastaj ka dhe sigurisht, më thonë, ato ndikimet e vete, më thonë, ku media fokusohet, më thonë, ku i di unë, më thonë, në dukin e ti, në pamin vizuele, etj, etj, dhe pastaj kjo krijon pastaj edhe percepcionet të ndryshme qytetarët, dhe në se bën kështu aj, e tjere, e tjere, por sigurisht, dhe më thënë, jehona medialet, dhe më thënë, është ajo e cila pastaj e jepje dhe efektin e vetë, dhe më thënë, në pozicionin politik që e ka. Po këthejmi në Kosovë, po në përgjësi si regull tek figurat fetare, shpesh është diskutu fjallori gjuha e hoxalarve të cilët pastaj dhe kanë ditë më banë dhe do të thëtë virale në media sociale në Kosovë. A duhet që edhe hoxhallarët të kenë njohës të komunikimit afër vetës?
Unë do të thosha duhet do e mos, ju atë duhet, më thonë, madje nuk do të parashtroja pyetjen fare. E para e punës, atë çka unë kam parë, më thonë, si një qytetar i rëndom i këtij vendi, më thonë, po shoh, të themi, nga ai vërshimi i ligjëratave të ndryshme, dhe që mbahen, më thonë, qoftë në mexhlise të ndryshme, më thonë, qoftë në tubime të ndryshme, qoftë edhe në si që i thonë harapta, hatib, më thonë, që njerëz që mbajnë hutbe, të themi, sikur bën një garë mes vete. Dhe në kështu, kush mund tjetë më bindës, kush është më, kush ka një retorik ose një oratori më të zhvilluar, etjere. Por që duhet kënë PR është e domosdoshme, që mos të krijojnë percepcione negative tek qytetarët. Pra, edhe në pamjen që e përmende, për shembull, tek kryeministri i Shqipërisë, dhe më thonë, edhe tek pjesa përzgjedhjes e tematikave, dhe më thonë, ne në Kosovë, dhe më thonë, jemi një shoqëri çfarë jemi, dhe më thonë, tani e di më, dhe temat të ndryshme të cilat në vërshojnë e tjere tjere janë jashtëzakonisht të rëndësishme. Po e marim vetëm si shembull, ne jemi në periudën, dhe më thonë, të dhe diçit atë që mua një quhet më të profeti në të Dhulhijxhës. Sado që janë të rëndësishme, më thonë, shpjegimi këtyre 10 ditëve, në qofë se një temë është aktuale dhe ka preokupim shoqërie për atë temë, atë duhet të ikin në këtë 10 ditë. Më mirë është të bëjmë një temë e cila pastaj përfiton edhe shoqëria dhe pastaj krijon edhe bindje dhe percepcione ndaj atij lideri, ndaj atij imami ose efendi, hoxhë etj. Pra, PR-i është jashtëzakonisht i rëndësishëm, edhe deri tek madje mund të jemi edhe te pantomima ose te mimikat e tij, domethënë se si duhet. Duhet të jetë domethënë fytyra e tij para ekranit etj. Pra, është shumë e rëndësishme tek kur thash tek domethënë kriza në komunikim, domethënë edhe tek menaxhimi i reputacionit ose te menaxhimi i ndjenjes. PR-i është shumë domethënë në krijimin e një imazhi jashtëzakonisht pozitiv, ku pastaj mund të ketë edhe pjesën tjetër, domethënë të ndikimit në shoqëri, domethënë liderët e ndryshme fetar. Pra duhet duaj mos të kenë një profesionist të tyre për shkak që ndikimi i tyre është jashtëzakonisht i rëndësishëm. Por fatkeqësisht të themi edhe një anë tjetër, domethënë nuk duhet të ikim kësaj teme. Politika ndonjëherë domethënë ka abuzuar. Ka abuzuar, e them me plot gojë dhe me plot bindje, domethënë me disa prej figurave të rëndësishme, domethënë religjioz ose fetare në Kosovë, për shkak që kur ka pasur, domethënë dështimet e tyre në politikë, kur ka pasur korrupsion të jashtëzakonshëm, kur ka pasur afera të ndryshme, kur ka pasur kërcënime të ndryshme, kur ka pasur shantazhe të ndryshme, ka krijuar më thjesht mjegullnaje të ndryshme politike që i kanë krijuar vetë ata, kanë krijuar një farë PR-i të tyre duke goditur figurat e ndryshme fetare, mendimin e medias, mendimin me agenda setting që i thojnë në komunikologji, domethënë mendimin e medias dhe pastaj i kanë ikur aksionet. Pra, ky është një lloj PR-i i rrejshëm për të kaluar domethënë nga këto dështimet e tyre, domethënë edhe duke goditur me liderët e ndryshme fetar. Po mendoj që tashmë kjo, domethënë është te i kaluar sepse tashmë edhe shoqëria, domethënë njerëzit kanë filluar që t'i kuptojnë realisht, domethënë edhe ndonjëherë ato domethënë devijimet e tyre politike. Por rëndësia është jashtëzakonisht e madhe, domethënë që edhe domethënë njerëz fetar, domethënë liderë fetar të kenë domethënë ekspert profesionist të tyre, domethënë për të rregulluar PR-in e nevojshëm që kanë. Prof, faleminderit shumë për këtë informacione. Me ndërshosh, ju faleminderit e njerë shumë për ftesën, ishte kënaqësia e zakonshme që t'jemë safiri ju e sot. Atë shikues të nderuar, kaq për emisionin për sot dhe për këtë intervistë, pra në këtë pjesë të tretë, do të takohemi nesër, deri atëherë vazhdoni të qëndroni me programet e RTI-s.